është një zakon të themi që kujtohemi për kujdesin e lëkurës apo dhe trupit pak para ekspozimit, pra pak para plazhit. Por është a është zgjuar kjo çështje? Sepse gjynam fakt ne mund të kujdesemi për trupin dhe për lëkurën tonë gjithë vitin. Ne jemi të kujdesshëm në mënyrë që kur të afrohet koha e plazhit mos kemi nevojë të ngucemi edhe në radhat e mëdha një herë. Përgjigjemi se ona. Është vërtet. Megjithatë, për të folur për këtë kemi të ftuar në për këtë, por dhe për gjërat e tjera në fakt shumë inovative, një mikesh të misionit ton, sigurisht ajo është padyshim një personazh që studion dhe merret çdo ditë me të gjitha risit që vinë për trajtimin e çdo lloj, po themi përmirësimi të asaj që mund të konsiderohet jeta jon, lëkura jon dhe mirëqenia jon. Ajo është Erinda Kolçaku, mjekë dermatologe. Përshëndetje, mirë se na erdhe Erinda. Faleminderit. Në fakt e them këtë sepse ti je gjithmonë kështu si pionier, ndjek nga pas të gjitha kongreset, të gjitha risit, je gjithkohës e informuar për gjithçka të re që del në treg. Dhe sigurisht rinia jon duket se na ka marrë në dorë Erinda. Faleminderit për prezantimin. Mendoj që mjekësia është nga ato shkenca të cilat ecën me hapa galopante dhe nëse ti nuk do jesh në nivelin për ta ndjekur, me veten do kesh disa regrets që nuk shkojnë. Kështu që mendoj që gjithë mjekët e kanë këtë tendencën për ta bërë në gjithë botën, përfshirë dhe Shqipërinë. Nuk e kanë. Ato e kanë, ndoshta në teori, por nuk e bëjnë. Kështu që përditësimisht unë jam të ajo pjesa që besoj që gjithë e bëjnë, sepse mendoj që duke qenë se fokusi është pacienti dhe komplet çdo gjë që prodhohet e mirë për të, dhe sidomos në ditët tona kur kemi të bëjmë me lëkurën, dhe me faktin e kujdesit të përditshëm kuotidian apo të kujdesit të një patologjie që ne na ndodh gjatë jetës për arsye gjenetike apo për arsye ekspozimesh në disa faktorë të cilët rrisin ato probabilitetet për të ndryshuar lëkura, sigurisht që mjeku duhet të jetë në nivelin. Ne kemi bërë një insert që paka shumë na fut në temën e sotme, duam të dim cilat janë këto trajtimet që mund të nisin, duhet të nisin në dimër. Sepse jemi rreth 2 javë, 3 javë para dimrit. Kështu që këto do të flasim. Ne kemi insertin dhe më pas kthehemi në studio. E ku jemi rikthyer pra dhe të flasim pak më konkretisht për këto trajtime. Për të qëndruar këtu pikë të fundit, cilat janë trajtimet që këshillohen ekskluzivisht në dimër? Atëherë, sidomos pas verës së nxehtë, e cila për të gjithë ne përkthehet gjithmonë zgjat shumë, gjithsesi përkthehet në një dehidrim të lëkurës, nis që nga problemi i lëkurës së fytyrës, e cila është më ekspozuar në sesa pjesët e tjera, sepse është më ekspozuar në të gjithë pjesën e vitit. Gjithashtu edhe ekspozimi i trupit gjatë pushimeve të verës. Të gjitha këto në thelb kanë të bëjnë me një trajtim i cili nxit hidratimin e lëkurës. Domethënë, trajtimet kryesore gjatë post vere nisin me hidratimin e lëkurës dhe nxitjen e prodhimit kolagjenit dhe elastinës, se cila pikërisht në efektin e rrezeve të diellit ka krijuar ato problematikat e veta, duke shtuar edhe procesin e aging në mes, që përsëri kanë koeficientin e vet në pjesën e mënyrës se pra, si lëkura ekspozohet dhe është më stresuar ndaj agresorëve të jashtëm. Thënë më thjesht, trajtimet që neve duhet të na shoqërojnë pas verës janë trajtimet e mezoterapive, trajtimet me laser kryesisht, deri diku me peeling në përlëkurat të cilat kanë pikërisht indikatorët kryesorë për të përdorur peeling, sepse peeling në disa raste del dhe jashtë funksionit, kur ne mundemi që të kemi një terapi që lazeri zëvendëson akoma më mirë të gjithë procedurën në të tërë. Dhe gjithashtu janë edhe trajtimet e trupit, të cilat pavarësisht se ne gjatë verës jemi të shkujdesur, shkojmë në plazh, kemi punuar mbase që edhe trupin ta kemi nga ana formave më të mirë, por përsëri kemi darkat jashtë, kemi alkoolin, mbase kemi ushqimin, abuzimin e vogël. Të gjitha këto ndikojnë përsëri në zvendësimin e një celuliti apo një indi diamor më të shtuar, pikërisht pse në ato kohë ne nuk merremi shumë aktivitet fizik ose për shumë faktor bashk. Erinda,
Ne do i flasëm ose ndoshta teknikat një-një, po më radh par, me që se më shtyve diçka në mendje. Cila do ishte një rutinë e plot gjithvjetore për një person i cili nuk ka një problematik caktuar, por një person që është në moshën 30-50 vjeç, po themi. Cila do ishte një rutinë që ti do ja sugjeroj një individi, në total duke marr bëjmë fillim këtë teknik, pastaj këtë, pastaj këtë, pastaj këtë dhe në fund vitit ti do kesh rezultat mirë. Jo, ajo është gjitha një kudes për lëkurën funditës. Çështja është që secili nga ne ka specifikat e veta të lëkurës për çfarë kërkon, duke nisur që nga genetika e lëkurës dhe duke vazhduar dhe me moshën. Pra si fillim do të shkojë një dermatolog, çfarë duhet bëj? Një dermatolog si fillim shikon tipologjinë e lëkurës. Tipologjia e lëkurës të orienton shumë mirë për nevojat që ka lëkura për të trajtuar le temi në këtë planin vjetor që po e marim. Rutina që bën Suada nuk mund tjetë njëta për Fjodorën. Jo, me që e ka marrë ajo ke dermatologja, ta bëjë dhe unë. Kjo s'do të bërë. Do bëtën, nuk është çështja që ne nuk duhet të bëjmë pa tjetër çfarë bën njëri pacient dhe tjetri. Sepse për aq kohë sa bëhet fjalë për çështje nutritive dhe për çështje të cilat nuk rrisin prodhimin e yndyrës, sepse ky është problemi kryesor. Një lëkurë e yndyrshme nuk duhet të trajtohet njësoj me një lëkurë të thatë. Por ingredientet e tjerë siç janë acidi hialuronik, i cili hidraton, por nuk nxit prodhimin e yndyrës, mund ta marrin të gjithë ne, po, dhe kjo nxit përsëri prodhimin e kolagjenit, e elastinës, për procesin anti-aging. Domethënë ne nuk na krijon një akne, sepse një pacient po themi që ka një tendencë skin të ndyrshme, lëkurë të ndyrshme, ka tendencë që të krijojë më shumë akne se sa një pacient i cili ka një lëkurë të thatë dhe ka shumë të nevojshme këtë komponentin e vogël lipidik, pikërisht për të nxitur hidratimin edhe për të dhënë atë lëkurën që të jetë pak më smooth, më e butë, le të themi. Gjithsesi, dimri ka gjithmonë tendencë ta thajë lëkurën. Kështu që mira apo keq, duhet të jetë gjithmonë një tendencë peeling brënda, ku mund tjetë në peeling fus komponentin lazer apo peeling kimik, apo disa komponentë të tjerë kremra që ne përdorim me bazë retinoli, të cilat përsëri nxisin një lloj peeling të lehtë, po nxisin edhe një lloj procesi anti-aging dhe zëvendëson këto keratinocitet e dëmtuara që janë shtresa jashtme e lëkurës, e cila zëvendësohet her pas here dhe ti nxit në një formë mekanike të kontrolluar, siç mundesh ta bësh në shtëpi. Po, kjo fillon nxit pastaj të komplet proceset e tjera të rigjenerimit të lëkurës. Pra, dermatolog, acid hialuronik për lëkurën, dhe më pas mund të vazhdojmë ke peeling kimik ose retinoli. Shiko, logika është kjo. Ne kemi një kujdes kotidian në shtëpi dhe një kujdes tek doktori. Duhet të ndajmë të dyja. Të dytën duam. Sa shpesh ne tek ju? Atëherë tek doktori duhet jeni minimalisht një herë në 4 javë apo një herë në 6 javë. Nëse do duam të ndjekim në mënyrë të dedikuar lëkurën dhe hidratimin e saj. Duke nisur që nga mezoterapit, që janë forma shumë, po, dhe janë forma shumë të mira të hidratimit të lëkurës, sepse në thelb, ne edhe kur marrim një krem të mirë, marrim që të çojmë ato përbërësit e kremit në vendin e dur në qelis për të ulur antioksidimin dhe për të dhënë atë ushqimin e dur, nutricionin qelisës që tjetë e sukseshme për të përballuar procesin e aging. Dhe në këtë formë mundohemi që të trajtojmë dhe të ushqejmë lëkurën në fund të ditës, sepse është një organ i cili kërkon karakteristikat e veta për ta mirëmbajtur. Një gjë tjetër që përsëri është shumë e rëndësishme është fakti që duhet ta mbrojmë nga dielli dimër, verë, shi, borë. Këtë nuk e marrin asnjëherë seriozisht njerëzit, vërejtë. Kjo gjëra është shumë e rëndësishme për vetën, se ne jemi bërë tani. Në vjeshtë dhe në dimër njerë e quajmë kështu të paqen diellin, edhe pse vjeshtë ajo ishte spektakolare me diell këtë vit. Po thoj se të gjitha faktet edhe brendet më të mëdha kanë filluar çdo lloj edhe fondotint edhe çdo gjë i kanë filluar më bën mirë për mbajtjen e SPF-së që është shumë e rëndësishme në fakt, është e rëndësishme duke... Nuk e bëjnë meshkët, është e thosha. Jo, duhet e bëjnë, sepse është një lojë... Edhe meshkët, pjesë në djelë, po thua. Pa tjetër, edhe fëmijët, si do mos duke nisur që nga fëmijët. Sepse është shumë e rëndësishme për të krijuar një rutinë njërë të shëndeshme për lëkurën, pse, sepse vetëm në këtë formë në mundemi të mbajmë një formë akoma më të mirë hidratimin qelizor, sepse vetë dielli nuk depërton në qelizat e lëkurës, duke bërë këtë dehidrimin e famshëm, ose ka tendencën.
Po mund të marrë është bardhë, e po trin gjithkohës me krem gjithë vitin, dhe mos marrin fare ngjyrë. Po mund ta marrësh ngjyrën, po mund ta marrësh me një faktor mbrojtës pak më të ulët sesa ai që bllokon totalisht. Pra ke 30 çfarë? Megjithatë ndër sepse ka dhe pacientë të tjerë për shkakun që kanë një anamnezë familjare me melanom, po që mund të prinë. Ka pacientë të cilët janë lëkura të bardha dhe digjen nga dielli dhe bëjnë hiperpigmentime postinflamatore nga dielli, bëjnë melasma. Ka shumë probleme. Tani duhet për një pyetje, në fakt që ka lidhje me retinolin, cilin e shoh shumë, po shumë së fundmi po thuajse të gjitha kompanitë e kremrave kanë filluar të sjellin retinolin si një formë anti-aging. Po, sigur nuk ka qenë kaq trend sa ç'është tani. Po nuk ka qenë kaq trend sepse gjithmonë ka qenë në zhvillime sipër në farmaceutik për të parë se kush nga ingredientët punon më mirë për të sjellë atë glowing më të mirë të lëkurës. Retinoli është një përbërje e cila nxit pikërisht të prodhimin e anti-aging dhe antioksidimin qelizor nëpërmjet disa mekanizmave të caktuar dhe është para shumë efikas për të përdorur edhe gjatë verës madje. Ai përdoret në si fillim mund ta përdorësh çdo 3 net, pikërisht për të parë lëkurën se si reagon, sepse ka lëkura shumë sensitive, të cilat krijojnë hiperpigmentim nga retinoli. Do të përdorin gjithmonë në dark? Në dark dhe si fillim duhet përdoret çdo 3 net, nëse nuk ka një përqendrim të lartë. Po vitamina C sa e rëndësishme. Vitamina C është e rëndësishme, sepse ka antioksidante. Po. Vetëm vitamina C. Pra vitamina C mund të jetë pjesë e kësaj rutinës gjithjetore. Mund ta përdorësh edhe para ditës. Po, jo, përdoret vetëm para ditës. Ah, jo në mbrëmje. Jo në mbrëmje. Okej. Ka ndryshë. Shikoj se dia këtë. Tani vin pak këto teknikat 1-1. Un përmend, më thuaj, bën për dimër, s'bën për dimër, çfarë avantazhesh ka në dimër që fillojnë bën. Heqja e qimeve? Heqja e qimeve së fundmi. Për meshkujt për femra, nuk vjen për femrat këtu. Pra plas kurrizin, plas... Shiko, meshkujt e femrat kanë zona caktuara të cilat përsëri duhet përdorin epilimin përfundimtar. Qoftë sepse për femrat është estetikisht e kërkueshme për zonat e caktuara, por jo më pak është për meshkujt. Pse? Sepse ka raste që meshkujt krijojnë folikulite. Krijojnë folikulite, do të thonë infeksione të rënjes së qimes, pikërisht në zona të cilat krijojnë thotë një problem kotidian i bëhet një po i bëhet një problem i rëndësishëm edhe psikologjik. Dhe kjo është një mënyrë përpos faktit që ka zona caktuara për shkakun që përsëri është mirë që të trajtohen se ka problematika caktuara ndër meshkujt, të cilët ndiqen tek mjeku. Dhe gjithashtu ja vlen të bëhet që në dimër kjo gjë apo ndoshta është më mirë pranë verës. Në dimër duhet të nisi sepse nuk duhet të jetë lëkura e nxirr. Për faktin që ose nuk bën efekt, siç tham, ose nga fakti që lëkura është e nxirr, vetë rrënja e qimes ose më saktë qimja jashtë është më e zbardhur dhe nuk e detekton lazeri dhe pastaj ti duke tentuar që të detektosh qimen që është pak më e zbardhur, haron që rrënja e qimes është ajo baza gjenetike e qimes dhe i jep më energji goditëse sesa ç'duhet një folikuli dhe dëmton lëkurën dhe bën një hiperpigmentim postinflamator ose një hipopigmentim postinflamator i cili është i parikthyeshëm. Dhe ti në gjuhën e thjeshtë të popullit djeg lëkurën. Kështu që dimrore po dhe po në gjykimin e gjithëve duhet të ndiqet nga mjeku. Terapia lazer ja vlen gjithmonë dimër dhe terapit lazer, apo një të gjemi paka shumë? Terapit lazer janë disa të ndryshme, sepse varet nga indikacioni për çfarë është lazeri. Lazeri mund të jetë për një resurfacing, do të thonë për një heqje të shtresës së jashtme të lëkurës, sepse vetë lëkura ka krijuar probleme post-akne apo scars apo djegje apo probleme të rënda, të cilat në këtë rast i bie që lazeri punon shtresën e sipërme të lëkurës dhe sigurisht që koha që duhet të bëhet terapia nuk duhet të jetë në verë, sepse ti bën një, do të thënë, ti mundohesh të përmirësosh një situatë e cila dielli e ridëmton përsëri. Dhe sado që pacienti të mbrohet, nuk është 100% efikasiteti maksimal që do arrinte njëta terapi në dimër, ku nuk është kjo lloj situate. Gjithsesi, ka terapi të tjera të lazerit, të cilat anashkalojnë shtresën e sipërme të lëkurës dhe shkojnë në shtresën e dytë të lëkurës që është derma, duke depozituar një energji rigjeneruese për kolagjenin dhe elastinën
Dhe kjo gjoja mund të ndodhi në çdo moment të vitit. Kjo mund të bëhet në çdo stin, kjo lloj terapie. Ti nuk e prek fare lëkurën nga jashtë, dhe thjesht rrit forcat regenerative të vetë lëkurës për të prodhuar më të mirën e saj, për të prodhuar tightening, strengthening të lëkurës dhe për të prodhuar procesin lifting. Është një procedurë që kërkon kohë, kërkon determinim. Janë këto 6 javët që tash duhet vish te doktori. Por prodhon shumë benefite në long run. Pilin kimik t'i e përmën dhe pak, që është mirë të bëhet në dimër. Konturimi i buzve, apo lip definition, kjo bëhet gjithmonë, kjo mund të bëhet gjithë vitin. Jo, Klajdi ka kapur një temë shumë të bukur, rastësisht në bazë e Klajdi. E di pse? Sepse me kalimin e viteve është vënë re, që buzët tona ka një lloj introvertimi të brëndshëm, do me thëmë vetë muskuli ka një introvertim të brëndshëm. Dhe ne na duket sikur kemi më të vogla. Më të holla, thëmë e vetë. Po, më të holla. Dhe duke qënë se, do me thëmë, edhe në vëllim, po edhe në madhësi, në gjatësin e buzës, le ta themi, sta quajmë, në perimetër, mirë, është diçka më... Më e kuptueshme. Më e vogël. Dhe kjo ndodhë sepse vetë muskuli i buzës ka një lojë tendenci që të futet nga brënda, pikërsh nga procesi aging, dhe nga procesi që humba acid hyaluronik. Sepse dhe në lëkura humba acid hyaluronik me procesin e plakjes. Tani, lip definition ka të bëj pikërisht me rikthimin e buzës i qishte para disa vitesh. Pa nuk synon fëmjurje, nuk synon... Pa ndryshuar. Do të thënë, kjo është një formë mjekësore për hidratim dhe për të rikthyer, për të mbajtur, si që bëjmë mezoterapinë e lëkurës, bëjmë mezoterapinë e buzës, por jo të bëjmë një ndryshim të buzës, si që ne jemi friksuar dhe shohim rëndohet. Kjo është një pikë shumë rëndësishme, se të është dhe shumë. Mund të bëhet në çdo stin, vetëm në dimër, në vjeshtë, nuk ka problem, edhe para vere mund të bëhet. Edhe në farë moshe, për shumë? Konturimi pas të 35. Por, betëm hidratimi më të bësh në çdo moment, sepse hidratimi buzës ka të bëj pikërisht me depozitimin e këtyre elementëve të acidit hyaluronik të holluar, për të dhe një loj glowi, shkëlqim, dhe pra shkosa nuk është një përshëndrim i shtuar i acidit hyaluronik, a i nuk kreon vëllim, se tu është logika e gjësë. Ne injektojmë një acid hyaluronik, i cili ka karakteristikat e veta për të arritur në një pikë caktuar. Dhe prashkosa sasia që ne injektojmë, ose cilësia asaj që ne injektojmë, nuk është vëllimëzuse, atër nuk ka të bëjë që nuk e kemi transformuar, jemi të njëtë përme, jemi të merruar, jemi mirë. Modelimi i trupit me lazer, do më thua është pak qëfar bën dhe kur duhet, apo kur këshillohet të bëhet si period? Atër. Ishte preku pak dhe një nësert, ishte thënë një nësert, për të do më shpjegosh pak. Që është super aparatur që është të fundit prodhuar nga shkenca, është përdorimi... Se duket shumë e bukur si fjallë, modelimi trupit me lazer duket një fjallë perfekte. A është kështu, apo... Shiko, duhet kapim pak edhe një faktor tjetër, që është body mass index. Në disa pacient, ku body mass index nuk është kriter për të punuar një aparatur saktuar, që do të thotë, ka nevoj që një pacient të kalojë në për disa stadet të tjera para se të futet në lazer, sepse që të bëjmë një remodelim të trupit duhet dhe të jemi të ndershëm në diskutimin e gjës, duhet të plasim për kirurgjin, që është definitive dhe është golden standard, por kirurgia ka rrisqet e vetat cila pacienti i merë apo nuk i merë prasysh, apo së është gati, apo nuk ka nevoj në base në fund të ditës që tjeta është një proces invaziv. Gana tjetër, janë këto loj aparaturës të cilat mbi të gjitha punojnë celulitin, që është shumë i vështirë për të punuar, të punojnë edhe proceset e lipolizës, që do thotë ndryshimin e indit diamor në për depozitimet të caktuara. Po, në zonat caktuara, këtë problem. Kjo nuk do të thotë që këto loj aparaturash bëjnë zëvëndësimin e kirurgjis në pacientët cilët janë obez, të formave patologike. Mirë, që do të... Një pacient që është pak mbi 5,
pak mbi pesh. Që është konsiderueshëm mbi pesh, por nuk është një obezitet patologjik, që varet nga procese hormonale, që varet nga procese gjenetike, që duhet patjetër të uli peshën për të nisur procedurat caktuara, nuk janë kandidatët e duhur ose janë kandidatët të cilët duhet jetë shumë të determinuar që janë ndjekin bashkë me dietën. Kjo shumë mbi pesh, jemi realist, pra ata që kanë nevojë për një konturim trupi kanë nevojë për më pak humbje. Vetëm femrat apo dhe meshkujt? Edhe meshkujt. Ajo ka një, do të them, vetë ajkuni që po flasim që është një lazer për trajtimin e trupit dhe është i fundit, ka të bëjë me shumë programe të personalizuara ku meshkujt kanë një trajtim të determinuar, të personalizuar për men's zone, sepse depozitimi i vjamit tek meshkujt është i ndryshëm nga femrat dhe është në pjesën e sipërme të trupit. Do të thonë çka ka barkun. Do t'i bëjmë pak më shkurt sepse janë një seri trajtimesh që duam të pyesim, për shembull, mezoterapia, dermapeni, PRP-ja, pra që janë gjitha këto me injeksione të vogla, kur janë të këshillueshme, dimër, verë. E rëndësishme është i bëjmë që thjesht i hidratojmë dhe t'i marrim drejt përse drejt i pikërisht këto acide, këto vitamina, këto nevojë që lëkura ka për rigjenerim apo të lëmë të rigjenerohet vetë. Atëherë, injeksionet me mezoterapi nuk janë të kundërindikuara për të bërë gjatë verës. I vetëm problem i kundërindikimit të këtyre është vetëm fakti që nën efektin e diellit ka gjithmonë një tendencë inflamacioni post-injeksioni, por jo sepse itself vetë injeksioni ka përbërje që mund të ndryshojë. Fillers dhe fillers, botox e këto, kur të duash apo vetëm në dimër? Këtë me duat specialistën, nuk i besoj juve. Jo, u flasë kur këshilon. Në konceptin e gjithve, njërës dhe që duan të kujdesen për vetën, këto janë sa trajtime rutin të cilët ndjekin protokollin e duhur, po këto gjash javë. Vjen koha, kupton kur i vjen koha i vjen. Për shumë, botoxi ka një gjatësi le të themi 2-4 muaj, dhe mbas 2-4 muajsh mund është të ribësh përsëri dozën tjetër, por gjithsesi në terapitë kombinuara ti mund të zgjasësh kohën e ribërjes së botoksit, sepse duke mirëmbajtur në mënyrë cilësore lëkurën. Pra duke bërë këtë rutinat që thamë, ke nevojë për më pak botoks. Do të thonë gjithmonë trajtimet e kombinuara janë ato që janë më të mirat. Sa i përket stinës për të bërë, sigurisht që botoksi dhe filleri mund të bëhet në çdo kohë dhe kjo varet thellësisht nga procesi i aging dhe si po reagon procesi i aging. Por jo i plakjes, por jo procesi, por nuk ka të bëjë në mënyrë të drejtë për drejtë me stinën. Do të thonë që duhet ta mbyllim. Po se kemi folur fakt në gati rreth 25 minuta pandër për. Tani lëkura është organi më i madh, kështu që prandaj kemi. Do të thonë që ne kemi prapë kohë dhe mundësi të kemi të ftuar në studio. Faleminderit që ishe sot me ne. Do të rishihemi sërish. Mirë, do të shkojmë në hapësirë publicitare, rikthehemi për pjesën e tretë.